Lexojmë se përmendesh hyrë dhe kur fillon FunDay bëj sikur jam me vërtet vetë inteligjente, kështu që nga lindja dhe sigurisht jo që mi ka shkruar Arina, mi ka çuar me email, "Ua, po para kalim sot ç'ne, mos kemi shali jashtë apo kemi mjaftuar shumë." Asaj edhe për të reklamuar. Që e premte një herë bie dhe shi dhe u dal kështu, megjithëse do më marrin në përgoj komshiesa do më shajnë mamat e të tjerë po nej se le të eliminojmë këto faktorë që na prishin humorin, se ne jemi këtu po kundrejt shiut që mund të bjerë jashtë, jemi këtu për të rritur dozat e humorit, qefit dhe për të bërë gallash me njëri tjetrin. Kështu që le të bëjmë qef edhe sot në FunDay, në këtë të premte ta mbyllim kështu edhe këtë javë, për të kaluar një fundjavë si ta doni ju dhe më këtë doni ju, po më rëndësi është që të keni dhe Telekom Albania gjatë fundjavës tuaj, kështu që merrni dhe shfrytëzoni pafund paketa gjithëpërfshirëse të Telekom Albania që vijnë në Shqipëri, paketa që përfshin edhe gjyshërit, edhe njerëzit që i kemi jashtë territorit shqiptar, edhe fëmijët edhe prindërit tuaj, dhe një 4G që na përfshin definitivisht të gjithëve që vjen për herë të parë në Shqipëri. Për që sa më shumë update se ju takon këtyre paketave, ju mund të shkruani dhe të shkoni tek telekom.com.al. Tani, FunDay ditës së sotshme më shumë i bukur është e premte sportive, njerë keni vënë re besoj. Si s'duket domethënë veç vishe me streçe dhe me një çik bark jashtë dhe me kështu gjëra, kuptohet është sport. Edhe në televizionin për shembull sot i keni njerëzit me tuta pothuajse. Ma hodhët ju asnjëri s'ka vesh tuta nga ju çuna. Po nejse nuk ka gjë, ta eklipsojmë këtë detaj ndër të tjera. Tani FunDay sot është për të mos u humbur, që ta dini gjithë, është shumë i bukur. Nuk di patëm ca strisha sensuale, nuk i kishim akoma, apo i bëjmë teorikisht tani më, përpos që ne sot do të luajmë 10 këngët më të mira shqiptare, domethënë ka marrë fund votat që ju keni dhënë në intv.al/top10. Ne do të luajmë 10 këngët sipas votave tuaja më të mira gjatë kësaj jave, nga pozicioni 10 tek i 9, po kjo pritet për të parë në pjesën e dytë të FunDay. Ne do të sillim dhe një këngë të re, këngën më të fundit të OneRepublic, një band që unë e dua shumë, domethënë edhe ju. A mbani mend atë këngën Apologize një që ka qenë një dramë aty kohërave tepër e bukur. Janë rikthyer banda sërish në tregun muzikor dhe ne do të sillim produksionin e tyre më të fundit në ditën e sotme. Kemi dhe lajme për dashurinë, dikush do të shtoj familjen, po se kush do ta them pak më vonë. Do zbulojmë kush feston ditëlindjen dhe në hyrje të FunDay ne sjellim sot këngën që do të jetë kolona zanore e Euro 2016-s. This one is for you, kështu që shohim. Me që se po flasim për kufje dhe për dashuri dhe për gjëra të kësaj natyre, tani unë pusho ca komente në fakt në Instagram. Gjithsesi. E lash Instagramin se nuk është mirë të merresh me kështu gjëra, kur ne po bëjmë FunDay bigjita, po megjithëse jemi tek rrjetet sociale, ore unë se ç'kam një fije që më del jashtë orbitë dhe po pengon shumë, po nejse s'ka gjë, rregullojmë pastaj. Megjithëse jemi tek rrjetet tona sociale, po gjithsesi kur ka ditëlindje, domethënë e para të informon Facebooku, gjë që unë nuk kam vetëm Instagram dhe mezi marr vesh ditëlindjet e njerëzve, por gjithsesi ditëlindjet e personazheve të Hollywoodit i kuptojmë gjithandaj dhe ne fillojmë pastaj apo postojmë një foto në Instagram rrjetet tona sociale. Gjithsesi, për që sa më shumë update, çfarëdo lloj gjëje që ndodh, ju mund na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale. Shumë e thjeshtë përgjigjen dhe info live. Mjafton të shkruash Tv Albania në Google dhe të parashtrohet vetë si me Facebook, me Twitter, me Instagram dhe çdo gjë tjetër, çdo rrjet social që ne e super përdorim ditët e sotme. Do të kalojmë pak si shpejt tek ditëlindjet në fakt që janë personazhe me të vërtetë me persa i takojnë muzikës. Për të nisur tek një personazh i parë kështu, thon ndryshe, një ndër personazhet që shumë e kemi dashur, e mbani mend atë super hitin Bëllie për shembull, Cher, sot ka 70 vjetorin ditën e sotme. Unë doja patjetër ta ndaja me ju këtë lajm super të mirë, kështu që sot mund ta shkatroni repertorin e Cher me këngë shumë të bukura dhe shumë që të duke ka qenë shumë ndryshe dhe e lezetshme mbi gjitha. Një këngëtare tjetër e muzikës pop, Rachel Platten, feston 35 vjetorin në këtë ditë, por ta mbyllur kështu me një rapper, shëndet, siç është Busta Rhymes, i cili sot shënon 44 vjetorin në jetën e tij. Po ama dhe në Shqipëri kishim një festë dhe një ditëlindje. E mbani besoj e njihni të gjithë Juliana Pashën, na ka përfaqësuar në Eurosong, fituese këngës magjike me Sa e shite zemrën, me Luis Ellis, jam e mundur këtë këngë përmendesh. Sot Juliana Pasha shënon 36 vjetorin e saj, kështu që gëzuar për të dhe për çdo që sot feston. Ikim pak tek Cher dhe Believe në FunDay. Po duhet asnjëherë nuk e kuptoj pse i bie ka gjatë që unë tulem këtu, nuk e kam kuptuar.
Po nejse, le ta lëmë edhe këtë pending. Ju ka ndodhur ndonjëherë, çuna e ka me ju, e ka me gjithë që po na ndjekin dhe po na shohin, me gjithë follower në fakt, meqense nuk e kam barkun shumë palestruar, po mbaj këtë jastikun që të kuptohemi. Ju ka ndodhur që ju kap kjo monotonia, vajzat i kap gjitha njerë në muaj të paktën, por që të sjellë ju çunave më domendja që po. Të kap monotonia, duket sikur po bën të njëjtën gjë dhe vetëm shpëtimi është imagjinata. Ndodh shpesh që vetëm me mendjen ti mund të shkosh ku të duash dhe mund ta bësh këtë gjë. Fillon, ikën në cilin vend ti do të shkosh në Dubai, fap në përëndra shkon direkt. Do të shkosh në Machu Picchu, këtu lurasësh ti në Majtë Malit. Në ëndrrat e imagjinate e bën kështu në mënyrë direkte. Ama e gjitha kjo situata që unë po sjell ndërmend tani është përkthyer në këngë kohët e fundit dhe ka qenë kënga që ka shënjuar rikthimin e OneRepublic. Një ndër bandat më të dashur edhe për shqiptar. OneRepublic kanë qenë edhe këtu një, unë kam qenë dhe kam parë dhe jam fascinuar së kohë, kanë kënduar edhe në Shqipëri ndër të tjera që fituan zemrën me atë këngën e bukur, It's Too Late to Apologize, të tjerë produksioni Timberland. Tani më kanë filluar që këngët i kanë produksionet në 24 karat, domethënë të tijat të vetë kësaj bande. Ky është rikthimi me Wherever I Go, ky është titulli i këngës, rikthimi i bandës OneRepublic në fakt. 2 ditë ka që është lançuar, është pritur mjaftueshëm mirë, do të jetë pjesa e albumit të tyre më të fundit, i akoma nuk është hedhur në treg, po pritet edhe kjo, sidomos fanët që i duan me vërtet OneRepublic, kush e di se si numërojnë minutat e ditës që të lançojnë këngët e tyre. Na kishin munguar madhëmendja, mbeten në kuadrin e bandave më të dashura të momentit, shpresojmë dhe për një turne po kaq të fuqishëm, është tamam kënga që sipas Fabulous, kur të zë monotonia ti zhdukesh diku larg me imagjinat. Tani ikni si me imagjinat, merrni një rim me vete, ato që doni sigurisht. E dëgjojmë tani, kjo është Hot of the Day, e shohim. Unë vazhdoj ta dua këtë këngën, nëse keni menduar që e kam harruar si këngë, vdes fare mbaroj. Gjithsesi, mbaroj edhe për një çik shprehje. Keni vënë re, unë kam një fiksim kur lexoj libra për shembull, me këtë të fundit e kam egzageruar, akoma se kam mbaruar të librin e fundit. Shënoj ato shprehje dhe edhe një blog më pëlqen, që pastaj edhe kur do më i bë dikujt si njësh në bisedë sipër, i përmend një shprehje libra dhe filma, do ta, pas ka lexuar. Prandaj sot vendosëm që në Facebook Tv Albania të flisim po për këtë situatë, mbetemi brenda kontekstit. A keni ndonjë shprehje që keni slogan të jetës tuaj të përditshme që ju ka fiksuar, që edhe unë të kopjoj ca se jam varfëruar nga shprehjet, prandaj po pyesim gjithë fan lover në Tv Albania dhe faleminderit që keni komentuar dhe jeni bërë pjesë jona. Sikundër mund të bëni pjesë jona në të gjitha rrjetet tona sociale, mjafton që të keni dëshirën e mirë për të qenë in for life. Tani, ku tani? Tanis me Irinën. Pa çka se ka bërë, më ka thënë hello Fatmushe. Më pëlqen shumë kur më thon kështu me të drejtë, kështu si me përktheli. E përshëndes shumë Irinën dhe një pyetje njerë për intro në komentit. Oh my god, kur gjithmonë më thonë kur iki për shkollë bëj syt 4 dhe gjithashtu kur më thonë mos i besoj askujt sepse as rrobave që ke veshur nuk i besoj. Këtë më thot shpesh mami. E kuptoj shumë mirë mami, domethënë mami im e kupton shumë mirë mamin tënd. Të lutem lexoj edhe këtë tani. Irina, e lexova Irina. Irina përshëndes shoqet e saj që janë një grup i këndshëm kështu, Nifa, që emri i grupit përkon me inicialet e tyre. Përshëndes gjithë gocat edhe unë. Ana thot suksesi nuk është absolut, dështimi nuk është fatal, por kuraja për të vazhduar është ajo që ka rëndësi. Shumë e bukur dhe kjo. Ndërsa Armiri thot no pain, no gain, shut up and train and please to Skrillex. Vdes Armiri për Skrillex. Rita thot në këtë jetë jemi të përkohshëm dhe jo të përjetshëm, kështu që jetojë si ishte një lojë dhe ti po luan me të. Kristalina, shumë e bukur. Beso për të pamundur, shpresa vdes e fundit, një shkencëtar i mirë nuk provon të njëjtat gjëra sërish dhe pres që rezultati të jetë i ndryshëm. Ku janë muhabet e shkencëtarësh, nuk është si kuptoj. Sara thot, hey Fatma, shprehja që më motivon është puthja është një shaka e bukur që natyra e ka shpikur për ndalur fjalët e shumta. S'më bën derman zemër, unë pra vazhdoj dhe flas. Maria thot everything happens for a reason. Aelka Klea thot hello Fatma, shprehje që më motivon janë luani ecën vetëm, delet eci në tuf. Ka më të mirë dhe ka më të këqim, por si unë s'ka. Kjo më pëlqeu. Pamela thot don't dream your life but live your dream. Pamela thot gjithashtu don't forget to love yourself. Goni Katarani thot everything possible, nothing impossible. Isra thot hi Fatma, të bëj syt 4 se sot nuk i besojt njeriu, ma thot mami shpesh, domethënë mamat e shikoj që mamat thonë gjithë atë njëjtën gjë. Domethënë nëse flet me ndonjë njerëz, ta analizoj mirë nga kokat e këmbës. Domethënë këtë njohësh, e skanon një herë, pastaj fillon dhe i flet. Fabiola thot hello FunDay, shprehja që motivon është nëse do shikosh Ulberin më përpara duhet të përballesh me stuhin. Përshëndetje lutem Fationi kameramanit nga ana ime. E kam seriozisht. Fabiola Ola të përshëndet. Të puthe dhe unë që s'më ke përshëndetur, vetëm me Fationin e paske. Ana thot përshëndetje Fatma, good things happen to all those who work hard to achieve it. Dritjeta thot kush të fol pas shpinë e ka vetë prej xhelozisë, kështu që mos ja marr fare çfarë thon tjerë. Ndërsa Besmiri thot hi Ylli, ka thënë
të përshëndes shumë edhe unë Besmir, por problemi është që këto fjalë që ke shkruar ti nuk është se lexoj në orën 3. Eli thot, hey Fatma, shpreha që më qetëson trurin çdo gjë ndodh për një arsye. Unë jam shumë dakord me këtë. Dhe jeto çdo sekondë si ti ishte e fundit dhe Zoti nuk jep askujt më shumë nga ç'për ballon. Wow, shumë e bukur ishte kjo. Ti bëj screenshot. Çfarë po më thonit ju nga regjia për Fationi? Fationi do ta tregojmë tani se kush është Fationi. A jeni gati? Ky është Fationi. Për gjithë ju që mendoni se kush është Fationi, ky është Fationi. Ikim të kënga tani si ishte surprizë do të qëtojmë Fationi. Je mirë plako? Më erdhi një Snapchat, unë nuk di ta nga Snapchatin. Po fare ama, si nuk mësova njerë. Se më ka ardhur një Snapchat nga festivali Kanës, është Mamisuja atje, si që dini, si që njihni dhe gjithë. Me që se jemi te mamat, flasi pak për një mama të re që do bëhet tani, do më thënë mama e re. Në këtë marrëdhënien e re i bie mama e re. Kush do ta sqaroj pak të muhabetin e Jennifer Lopez? Si bie? I bie quhet mama e re kjo tani apo jo? Ti gati je. Ku bëhet fjalë për Jennifer Lopez dhe për kështu asetesh, ti je gjithmonë gati. Gjithsesi, ne e dim tani më prej vitesh është folur dhe përfolur për një marrëdhënie midis Jennifer Lopez dhe Casper Smart, i dashuri i saj shumë vjeçar, dikur balerini, dikur asistenti, pastaj u futa në construction dhe tani mund të jetë babi i fëmijës Jennifer Lopez. Se mos mendoni se ka ndërmend Jennifer Lopez jo po ta, domethënë do ta adoptoj, shkurt muhabeti. Nuk ka ndërmend të prishi trupin e saj, 39 muaj duke e mbajtur etj, se kështu mendoj këto divat e Hollywoodit. Dhe kanë vendosur që ta hedhin marrëdhënien e tyre në një tjetër shtat, në një tjetër shtat po kaq të rëndësishëm, për treguar që ne kemi seriozisht gjërat, edhe po mendojmë seriozisht të bëhemi më serioz, të dhurojmë më shumë dashuri. Dashuria është shumë e madhe për të mbar vetëm tek njëri tjetri, kështu që po sjellim në jetë një fëmijë. Ama kanë vendosur ta adoptojnë. Po të bëjmë një llogari, një shprehje që unë them shpesh në FunDay, do thoni ju sa llogari bën kjo Fatma, po kështu llogari thjesht ta bëjmë gjithë, ç'është e vërteta. Tani po të bësh një llogari, shumë personazhe të njohur zgjedhin që ta adoptojnë fëmijë. Ama për Jennifer Lopez më domethënë kjo është hera e saj e parë që adopton. Mendoj që çifti, burimet e afërta kanë treguar që çifti janë shumë gati dhe po fillojnë të merren me procedurat e adoptimit të një fëmije. Madhëmundja nuk do ta kenë vështirë për ta ndarë me publikun edhe fotot kur ta marrin dhe ta adoptojnë këtë fëmijë. Kjo është një nismë e bukur dhe e këndshme. E rëndësishme është që të marrësh dhe të japësh dashuri dhe të kesh dëshirë ta bësh këtë të fundit, kjo është shumë e këndshme. Tani që do bëhet mama sërish me Casper Smart, do thot më ai intjer mama? Jennifer Lopez jam kurioze ta di gjithsesi një ndër këngët më të bukura që ajo ka sjellë kohët e fundit që po bën nami lart e poshtë si për dukjen e saj fizike në klip edhe për tematikën e këngës që shkruhet ndryshe si një revolucion ndaj femrave, ne sjellim tani. Të gjithë jeni dashuruar tani me këtë këngë, se kur e vendosja unë në fillim, më thonë, më ç'është kjo këngë, kështu nuk merret vesh etj. Nëse unë kam thënë se është këngë për gënjeshtarët, domethënë për çunat është kjo këngë. Në thelb, gjithsesi, për të gjithë ju që jeni in for life, që pavarësisht çdo plani që keni, një televizor e keni me vete, edhe doni që një pjesë të mirë të ditës apo të natës apo të shtunës dhe të dielës ta kaloni përpara ekranit tuaj, mos bëni zap, nuk është nevojshëm të bëni zap, përkundër, qëndroni në in TV dhe kemi shumë gjëra të bukura që i sjellin për ju në çdo fundjavë në fakt. Tani a ka ndonjë njeri në këtë botë që nuk i do kukullat? Unë besoj sa do vjet që të bësh dhe viti që të kalojnë, kur të kalon kështu një tom dhe xher fap, të fikson përpara ekranit. Prandaj ne zgjedhim që zgjimet tuaja në fundjavë të jenë sa më të ëmbla dhe më të këndshme me taf papi për shembull në 8:30, për gjithë fëmijët që zgjohen shumë herët dhe për sa mend ket që vjen në orën 9:30 ku keni Ariana Grande aty si një llastice e vogël. The Thundermans është një tjetër episod me një familje trazovaçësh, heronjë dhe shumë fani në thelb, që vjen për gjithë ju në 11:30. Ka batuta pafund të kënaqeni me këtë filmin. Greenhouse dhe Poplan që i ndiqni gjatë javës, por nëse i keni humbur episodet e tyre, mund t'i rishikoni ritransmetim konkretisht. Greenhouse në 10:30 dhe Poplan në 12 me Karlen, nuk besoj tani jeni fiksuar të shëruar pas Karles, kështu që nuk humbisni asgjë. Vinë edhe kokrat me Erionin, me Jetin, me Bjordin, një treshë shumë simpatike dhe shumë trazovaç, një serial siç nuk e jemi mësuar të shohim në Shqipëri, një prodhim shqiptar mbi gjitha. Vjen gjithashtu të shtunën në orën 2 dhe të dielën në orën 19:30. Si Deteran, ose po ta përkthejmë se ne jemi shqiptar futja mbathja vrapit i babi, kështu është titulli, vjen për gjithë ju të shtunën në 14:30. Tani pat filma,
u kënaqët, u qetësuat, i shijuat, do Robin që thashë them në fundjavë, dhe kush më mirë se Alba i sjell për gjithë ju thashë themet, Gossip Girl si kundër e quajmë dhe ne këtu, të shtunën orën 15:00 vjen për kënaqësinë tuaj dhe një orë më vonë vjen revista më cool dhe më e bukur e jetës, një intervistë shumë e këtër me Fjodora Fjorën, do flasim për qendë, për sëmundje që kaplojnë qendë, është Alfio që u sjell një recetë të këndshme për të gatuar dhe të thjeshtë mbi gjitha, është Genti që ka bërë dhe flokët Genti, që ka një intervistë ballë për ballë me Stinën, Stina flet aty për faktin e të bërit baba, e shumë gjëra sa natyrë për të mos i humbur, Nina që flet për një stil bohemian, domethënë një revistë të këndshme jete, serviret dhe duhet ta shfletoni ju të shtunën pa humbur kohë fare madje në orën 16, domethënë në orën 4 se e kisha harruar. Gjithashtu të shtunën do keni mundësi të ndiqni dokumentar në orën 7, 19 deri në orën 5. Është Sinemania ku sjell një sër filma që mund t'i keni humbur gjatë javës, i kaloni sërish gjatë fundjavës, kështu që gjëra të bukura dhe shumë të bukura vinë për gjithë ju në fundjavë për dy gjëra, që e para të jeni in for life dhe e dyta të jeni stressed out, si thot kënga. Kjo kënga është kolon e disë si thot. Do vazhdoni do ta dëgjoni. Gjithsesi është një këngë pozitive se unë vdes për këngë pozitive. Për çdo gjë që në thelb është pozitive, domethënë të duhet që hapni dyert për gjëra pozitive dhe mbyllni, kyçni dyert e dritare për gjëra që nuk janë pozitive. Telefoni im është ky, po. Kush më shkruaj ty? Nuk e njoh fare këtë emrin. Nëse s'ka gjë e shohim pastaj që mos ja lësin se nuk është mirë ta lërsin. Gjithsesi, unë nuk dua që të lini sin këtë pjesën e dytë, domethënë duhet ta shikoni patjetër pjesën e dytë të FunDay, do thoni ju pse. Se që nga ky moment deri në fund do të luajmë 10 këngët më të mira dhe më të votuara shqiptare, kështu që pa humbur kohë shkojmë tek pozicioni 10. Përpara kësaj dua t'ju ftoj që edhe të votoni, sikundër keni votuar për Kidën, për shembull, dhe e keni sjellë në vendin e 10, shumë e thjeshtë për të votuar. Mund të votoni në intv.com/top10, tregoni bindjet tuaja sa ju takon këngëve shqiptare momentale më dëgjuara dhe më të përfolura. Ka shumë pak ditë që Kida ka lançuar këngën e saj Ja kem nis. Gjithmonë është stili dhe versioni që i rri më së miri Kidës, ne e dim tani më. Nuk mungojnë ato lëvizjet karakteristike që bën Kida që i rrin tepër bukur. Është një këngë që sapo është lançuar, ama gjithmonë është më së e dukshme që ju e doni Kidën, e doni shumë. Ju bën të kërcej dhe ka gjithmonë këngë që pa çka se flet dhe për ndarje dhe për tradhti dhe për çfarë do të gjëje, të bën të kërcej se kjo është e rëndësishme. Votat tuaja bën që të jetë jo vetëm një hyrje e re në këtë top list, por edhe asim të 10. Duke parë intensitetin e votave, jam shumë e sigurt që javën tjetër do jetë shumë më lart në pozicion. Sot kemi të 10-ën, e shohim. Fan lover, kudo ku jeni, është koha që ta ngrini shumë televizorin, zërin e televizorit, imagjino ta ngrini televizorin dhe ju që kapni televizorin në krah. Edhe bëhet kjo gjëja. E para sepse kënga në sfond është shumë e bukur dhe mua më pëlqen shumë, u fjen drive. Dhe e dyta, sepse edhe kënga që vjen tani është nga këto ritmikisht e kërcyeshme e të tjerë se s'po gjej dhe fjalë, është e premte, ma falni, nëse po pres t'ja fuzoj një gjumë gjatë kësaj fundjavë, të shoh dhe filma, të shoh dhe këngë, të dëgjoj dhe like Shqip. Ne po luajmë 10 këngët më të votuara sipas jush dhe jemi në pozicionin e 9 aktualisht. Do t'i luajmë tani, do të vinë edhe të dielën në orën 10 paradite në In Radio 105.7. Edhe nëse nuk jeni duke vozitur, duke lëvizur me makinën tuaj, shkoni në parkim Disney Radio dhe më dëgjoni mua në In Radio 105.7 teksa luajmë 10 këngët më të mirë dhe më të votuara shqiptare. Mbetemi tek hyrjet e reja se ky top 10 i kësaj jave pas ka qenë gjithë hyrje dhe intro të reja. Kësaj here përsëri një dyshe. Është bëhet fjalë për Fifi, Fjodoreta është emri i saj, po Fifi ne e njohim, dhe Eri DJ. Eri është DJ i Samantës, ndryshe, ndërsa Fifi që dikur ka qenë në The Voice of Albania, ka spikatur dhe atje, ka ndryshuar komplet zhanër, është një vajzë me origjinë nga Prishtina, shqiptare e Kosovës po mendoj, por që ka filluar të jetojë në Tiranë tani më, ku edhe këndon live dhe ka vendosur të ndërtojë këtu një karrierë muzikore. Ne i kemi patur të ftuar në studio, personazhe shumë karizmatike dhe pozitiv mbi gjitha. Kam vënë re që keni votuar mjaftueshëm këtë këngë dhe nëse Hollywoodi ka Megan Trainor që këndon për vajzat e kolme dhe të mbushura, ne kemi Fifin që këndon për vajzat që janë, domethënë, pak mbi pesh, por që kjo e ka kthyer në një version shumë fani, janë të shëndetshme në fundit, secili ka bukurinë e tij në mënyrën e tij, kjo është shumë e rëndësishme. Kus, një këngë që vjen sa për të kërcyer, sa pozitive, sa edhe me gallat, ju e sollot në vend të 9, kështu që le ta dëgjojmë bashkë. Sa më
pëlqejnë këto situatat ku ikim nga shiu në breshër ose thonë duhet nga një këngë shumë e bukur në ajër këtu në FunDay tek një këngë shumë e bukur në ajër, ndodhet në ajrin në shtëpinë tuaj. Po flasim për fenomenin definitivisht, është njeriu më i përfolur, më i suksesshëm që po na bën gjithmonë më shumë ndjemi edhe krenar për këtë të fundit, që thotë një frymë shumë të re. Po flas për atë gocën e Sia dhe të Rihanës, për era i strefi në fakt motra e Norës, tani më Tezja e Renes, e shumë të tjera dhe vajza që më shumë ti po dëgjohet në radio dhe në televizione si shqiptare edhe tuaja. Domethënë bomboni erës ka bërë Nami. Me çfarë zbëri Nami në ato bombone dhe me ato xhupin e bëri Nami. Aq i famshëm bëj xhup, sa nuk kemi çfarë të themi më. Në fakt, po të bësh një llogari të thjeshtë, javën e kaluar ku ne luajtëm 10 këngët më të mira shqiptare gjithmonë sipas votave tuaj në intv.com/top 10, ne nuk e kishim erën, ama votat tuaj rikthyen sërish në kontekst dhe pozicionuan të tetën si për ditën e sotme. Një këngë që po dëgjohet gjithandej, nuk mungojnë performancat e erës, kavera po bëhen çdo ditë më shumë shqiptar edhe të huaj dhe mbi të gjitha pritet që shumë shpejt ama mezi po presim po numërojmë countdownin të sjell era një version anglisht të bonbonit, unë njoh me era. Një tjetër detaj që doja ta ndaj me ju sa i takon kësaj kënge është fakti që deri më tani aktualisht ajo numëron e ka kaluar shifrën e 46 milion klikimeve, duke marrë parasysh që është publikimi i dytë i kësaj kënge tani më në kontratë me Ultra Music. Po të llogarisë se klikimet që ka patur në nivelin fillestar shkon diku tek 90 milion klikime. Gjitha këto po kthehen në sukses dhe jemi të lumtur për këtë të fundit. Një këngë që ku do të jesh, si do të jesh, me kë do të jesh, do ta kërcesh se s'bën. Ne e shohim tani në vend të 8. E di çfarë po thoja më herët, në fakt një déjà vu tani shpejt. Po flisim për këngën që po dëgjojmë në sfond, që sapo është lançuar në fakt është ndër këngët e fundit të Coldplay, pjesa e albumit shumë suksesshëm sikundër dhe po rezulton. Dhe është nga këto këngë që të lë pa frymë, si thonë dhe amerikanët dhe londinezët konkretisht, breathtaking, që po ta përkthesh para se të them të zënë frymën se nuk del mirë, është nga këto që të lënë pa frymë. Edhe kënga që vjen tani, në fakt klipi i Coldplay kështu ka ndodhur me mua dhe me Inën, domethënë ishim kështu totalisht pa frymë nga mënyra e bukur se si është realizuar që të çon në një tjetër dimension. Këngët, edhe kënga që vjen tani është nga këto që të lë pa frymë, po për një arsye tjetër, jo sepse mund të fascinohesh nga ajo që sheh, po sepse do ta kërcesh, e këndon non stop dhe në fund gjithsesi e pa frymë sepse ke kërcyer dhe ke nxituar me këngën në fjalë. Ne jemi eksakt në pozicionin e 7, në vendin e 7 të top 10 like Shqip dhe sjell kështu një dyshe shumë të preferuar nga ju, po edhe nga unë mbi gjitha. Njerëz vetë të talentuar që prej vitesh këto bëjnë bashkë muzikë edhe performojnë bashkë në klubet më të dëgjuara në diasporë edhe më gjerë, është DJ Dallun dhe Ardian Bujupi për shembull. Vetë janë njerëz pozitiv, unë kam komunikuar me ta dhe pritet që nga java e parë, madhëmendja e qershorit të jenë në Tiranë dhe do t'i rrëmbej për një intervistë këtu me dëshirë shumë të madhe me gjitha për t'i parë për t'i njohur edhe më nga afër për post produksioneve që kemi parë dëgjuar. Kënga e tyre na jena një është refreni i ditëve të mia, ta them të bindje personale. E dua shumë si këngë, shumë pozitive, shumë e këndshme. Aktualisht i ka bërë të thaja 3 milion klikime, i ka bërë vetëm me forcat e tyre. Votat tuaja në intv.com/top 10 e kanë pozicionuar në vendin e 7. Definitivisht këngë për tu kërcyer. Kështu që e dëgjojmë. Ne jemi në vendin e 6 aktualisht. Jemi në vendin e 6 në fakt në top 10 like Shqip me Fatma. Siç keni parë në spotet lart të poshtë shumë. Top 10 like Shqip me Fatma. Të radhës në fakt është një personazh që ju e doni shumë. Jemi në vendin e 6, kështu që ta them edhe një herë të pjesës se kam fiksime them gjithmonë çdo të premte. Tani top 10 like Shqip vjen të premte në FunDay dhe vjen edhe të dielën orën 10:00 në In Radio 105.7. Do të zbulojmë në vendin e 6 tani, po ju mund të ndryshoni pozicionet, mund të vendosni personazhin tuaj të preferuar muzikor dhe këngën tuaj të preferuar. Fal votave që mund të jepni në intv.com/top 10. Të shumta kanë qenë për Butrin Timerin, i cili vjen i 6-ti në ditën e sotme në playlistën e kësaj dite. Konkretisht është kënga jote ajo që e ka sjell Butrin shumë ndryshe po ta mendosh, kështu si me mbledh, si me nerva. Ama se ka të dashur nuk e kemi zbuluar, po nuk e tregojnë artistat, se humbasin femrat për koncerte, kështu që i kanë sekret. Ti edhe sikur ta shohësh Butrinin me tjetër aty në mes të rrugës, prap kështu të thotë, jo, e kam thirr shoqe, është teori, ma besoni. Gjithsesi, kënga që vjen tani nga Butrin ti, edhe pse e shohim shumë afër me vajzën e klipit, di që ti shi kafe ka pirë me ta asgjë tjetër, është në vendin e 6, paçka se Butrini kohët e fundit më shumë ti po flitet për një projekt që pritet të vijë në fakt, të ditë në bashkëpunim me një ndër këngëtarët Beyoncé në Greqisë, me origjinë shqiptare, Eleni Furera. Teksa ne presim Delicious që kanë filluar komente që tani madje edhe në FunDay në pritje të kësaj kënge, do të shijojmë kënga jote që sipas votave tuaja është e 6-të në like Shqip top 10. E shohim bashkë. Kënga që ne sillim tani, 2 sekonda se mra ajo kapse, sot vetëm më bien gjërat, ka humbur një pozicion nga java e kaluar. Tani
Mire, ka kapitalitet se i bën pushime. Dhe nuk jep intervista, por më sa kam dëgjuar, po ky është sekret, mos ja tregon njeriu, nuk ka ndërmend të japi intervista gjatë këtij viti, intervista do japi një vit më vonë, është një procedurë që po e ndjek kështu bëjnë vipa, domethënë ecin me skema marketingu. Tani i lëm pas të gjëra se në fund ditës nuk është se na duhet ne, na intereson që ai të sjellë produksione të bukura, një hitman sikur ne e quajmë, një personazh shumë i dashur, shumë pozitiv që e përshëndesim shumë nëse po na sheh nga Kana, sa aktualisht e keni me pushime në Kanë, dhe ne aktualisht e kemi edhe në versionin ton, duke luajtur këngën e tij. Jemi në pozicionin e 5, kështu, javën e kaluar ishte i 4-ti, po votat tuaja bën që të ketë një rënje të vogël, të lehtë që mos e kuptoj, dhe vjen i 5-ti me thirrëm telefon. Një këngë, prodhimi më i fundit i studios së ditë labelit Authentic, që vjen në bashkëpunim me Granit Dërgutin. Më herët kam patur datë këngën se unë zemrën ta kam dhënë ti s'ke ditë me majt e të tjerë. Tani thon thirrëm telefon, hapi çika të FaceTime-in, numrin tënd e kam edhe ti e ke temin, më merr ti mua se e ke ti radhën. E thash gjithë tekstin me pak fjalë. Një këngë shumë e bukur, shumë pozitive, unë e kam dëgjuar shpesh. Javën e kaluar ne bëjmë një FaceTime me Regjin. Nuk kam bateri që ta bënim tani, por gjithsesi ju nëse keni bateri dhe po na shihni live stream në tv.al, zërini telefonin ngrini në fund, është vendi i 5, është kapitalitet. I'm gonna be cooking all day. I need you right now. Unë besoj që Capital T dhe Blunder Real kanë ndryshuar paksa pozicion me njëri tjetrin. Nuk di si kanë marrë, po besoj që mirë se kush shkon keq me Blunder Real, domethënë një dyshë kaq pozitiv që unë kam shumë xhan, edhe i dua shumë dhe mezi pres produksionin e radios në fakt duke qenë se ato gjithmonë godasin në shenjë me këngët që sjellin. Nëse javën e kaluar ne e pam në pozicionin e 5 sa herë, votat tuaja kanë sjellë një kat më lart, eksakt në pozicionin e 4 të kësaj jave, kështu që le ta quajmë këtë progres të dyshes në fjalë. Jemi në vendin e 4 në Like Shqip Top 10, kështu që ju vazhdoni të votoni, është riformatuar lista tani, kështu që edhe tani mund të votoni. Dhe nisim kështu nga 0-ja, mund të zgjidhni këngën tuaj të preferuar në tv.al/top 10. Këngë që ne do t'i luajmë nga 10 tek 1 të premte në FunDay, edhe të dielën në orën 10:00 në In Radio 105.7. Vendi i 4 sjell Blunder Real në fakt me këngën e tyre Vera, një këngë që është për verës, do mos sot që bihesh një herë, kjo kënga të duhet dhe të duhet shumë. Kështu që edhe këtu mund t'ja ngrini zërin. Çunat nuk do të ngrihen shumë, po të shohin ato gocën me bikini se duken tepër bukur në pritje të një produksioni tjetër. Në një kohë ku Blunder Real janë non-stop në për koncerte, ne shijojmë Verën në vendin e 4. Kemi prap një new entry. Kështu si pa dashur edhe në vendin e 3, është vendi i 3, është zona e NZ definitivist. Një ndër këngët që kam kënduar shumë gjatë kësaj jave, e kemi parasysh vetë si këndoj unë, domethënë nuk është që ta themi këtë detaj, është Hey o Xhan o Xhan. S'kam bët njëri pa i thonë o Xhan, hani na, hani rini pini. Si sot kënga e Dafinës dhe Chaos për shembull, një dyshë shumë e gjetur pas suksesit madh që pati me Lumi Bin edhe me Root Girl, ju ngjiti si duket muzikalisht, dhe zgjodhën që të cilin tjetër produksion që po bëhet refreni i ditëve. Na, domethënë thjesht na, është mirë se ta kursen edhe titullin kur e googlon ose shkruan në YouTube, një N, një A dhe kaq domethënë dhe je super e lumtur. Davina vjen në të stilin David Bowie, vjen me kaçurela shumë të bukura, vjen edhe seksi, me ato lëvizje që vetëm ajo di të bëj. Lumi Bi tani seksi është ai po në mënyrën e tij, edhe Vik Pop ndër të tjera. Madje ka fiksuar një pjesë tek teksti këtu që thotë Vik jo shumë i madh për tango. Vetëm më vjen të mësoj, po të provova të kërcej një tango me Vik Popën, e kam një fiksim jete. Produksioni më i fundit që ka sjell Chaos në bashkëpunim me Dafinën është Na, një këngë që ka vetëm një javë publikim dhe ka arritur thuajse 3 milion klikime. Është një hyrje e re, dhe është nga këto golat në top listën, në top 10 Like Shqip, sepse sa po ka hyrë, e keni pozicionuar të tretën, që kjo është shumë dhe shumë mirë, ma besoni. Dafinën aktualisht është larguar nga Amerika dhe e keni në Tiranë sepse do të përfundoj gjatë një fundjavë, po më parë se të shihni në fundjavë teksa performon, e keni në FunDay, e keni në Like Shqip top 10 dhe në vendin e 3. E shohim? O Xhan. Jemi në vendin e dytë në Like Shqip Top 10, do të thënë në FunDay njëre para punës, po këtu kemi krijuar një stip kuzhine, që do mdenje, ku ne luajmë këngët më të mira të kësaj jave dhe më të votuara sipas jush gjithmonë në tv.al/top 10. Kush është vendi i dytë? Edhe pak edhe do kalojmë tek vendi i parë, të shohim kush është vendi i parë, kënga më e votuar dhe më e pëlqyer e kësaj jave. Në vend të dytë është kënga më e votuar dhe e pëlqyer, djali më i votuar dhe i pëlqyer, djali më i zhurmshëm i showbizit dhe të tjerë, është Letri, apo është Vula, kështu ka qefa ai që themi kohët e fundit.
kundër ndodhi javën e kaluar, le të themi nga këto pozicionet statike, sepse nuk ka ndryshuar fare. Domethënë, siç e kishim javën e kaluar në vendin e dytë, po njëjtë ndodhet edhe këtë të premte, kështu që po njëjtë do ndodhi edhe të dielën në 10:00 në In Radio 105.7, ku do të luajmë sërish 10 këngët më të mira dhe më të votuara të javës. Like Shqip Top 10 me Fatmën. Tani me Ledrin do flejmë pak tek vendi i dytë. Ku të lë Ledri të flesh kur bëhet fjalë për këngën King, domethënë jo Vula, një këngë shumë e bukur, bardhëzi se nuk e kam lënë pa e përmendur këtë. Madje këtë akoma unë njëri që e njeh te Ledri, i thashun tuta, mund të thuash pak çka ke me ngjyrat plagu, pse i bën gjithë këngët bardhëzi. Gjithsesi Ledri bëhet shumë i preferuar, një këngë që ka hetur mjaft mirë, presim akoma më shumë produksione të kësaj natyre dhe kaq të bukura, ama një pjesë shumë e rëndësishme që zgjon gjithmonë interes për Ledrin është jeta e tij personale, është një ndër meshkujt më të bukur dhe më atraktiv që ne kemi aktualisht, dhe ai është i dashuruar dhe për herë të parë ka rrethyer dhe marrëdhënien e tij me vajzën nga Tirana që unë nuk ka di emrin për drejt, po hajt më nuk ka gjë, ka treguar që shumë i dashuruar dhe ajo është vajza e cila i ka vjedhur zemrën dhe është i lumtur, dhe unë besoj që çdo gjë përkthehet në profesion, kështu që aq shumë i dashuruar është Ledri, saqë këtë e nxjerrë në gjërat e bukura që bën në muzikë, dhe aq shumë jeni ju të dashuruar me Ledri, saqë në sajtë në fal votave tuaja, e sotët në vend të dytë në Like Shqip Top 10. Jon Vula, e shohim. Edhe në vendin e parë, si do më talen, që vendin e parë këtu të qilimi se nuk jam ullur sot. Më çuna me ju e kam. Se ka sëri mëndjen, që na gjeti. Nejse, s'ka gjë, unë e bërë, thjesht po pyesje për kortezi. Tani jemi në vend të parë në Like Shqip Top 10. Ju them sa detyra të vogla shtëpie, përpara se të tregojmë zyrtarisht se kush është fituesja edhe kësaj jave. Tani, ju duhet votoni dhe mund votoni këngën tuaj të preferuar. Kështu që mund të bëni ndryshime. Nëse kishte ndonjë vrejtje sot po si mi Fatma nuk e futet filan këngë, po si mi Fatma guxonti dhe mos përfshish këtë këngëtarin. E bëni ju diferencën, thjesht përkthej votat në një top 10 që e luaj të premten si sot, domethënë në FunDay. Kështu që nëse keni preferenca të ndryshme gjatë përpos tyre që pam, mund të votoni në intv.al/top 10, kështu që zgjidhni këngën tuaj të preferuar, mos e vrisni mendje për asgjë në këtë botë. Diçka tjetër që doja të thoja, i takon po prap top 10 që ne luajmë edhe të dielën ndër të tjera në orën 10:00 në In Radio 105.7, që mos nguroni ta bëni këtë tjetër ta dëgjoni gjatë kësaj të diele. Tani kënga e parë vazhdon të mbetet e tillë sikur ishte javën e kaluar, nuk kemi ndryshime. Është përsëri një dyshe që e ndan triumfin e kësaj dite, po flasim për Alba Skëndere, kantautori më i dashur gjitha kohrave, dhe Elinel, një reper nga Prishtina, që ky është një, të paktën në Shqipëri është një start i mirë dhe i fuqishëm i tij. Kam nevojë një këngë që është folur që në momentin e parë që është lanshuar për një tekst më të vërtetë tepër të bukur, një këngë që shumë nga mediat e kanë cilësuar si pothuajse të njëjtën gjendje si bashkëpunimi super i suksesshëm që pati një kohë me Kapital T, një këngë që po pritet shumë mirë dhe shumë e keni dashur dhe edhe votuar ndër të tjera, edhe e keni sjellë në vendin e parë në Like Shqip Top 10. Si me sa kemi parë dhe dëgjuar rrjetet sociale, Alban Skëndere po bëhet gati për një tjetër produksion muzikor në fakt, duke mos lënë fare që të marrë frymë dhe kënga në fjalë, por në fund ditës nuk është se ka nevojë shumë për promovim, sepse është nga këto këngë që një fjalë dëgjosh dhe fillon ta këndosh gjithë ditës, kam nevojë të ndihem gjallë të tjerë. Shohim pak vendin e parë në Like Shqip Top 10, kënga fituese. Po shoh shumë shprehje, shumë shprehje të bukura sot në Tv Albania në Facebook. Para se ne të ndahemi, ishte fundi të premteve sportive, fundi i FunDay, shumë gjëra të bukura bëm sot. Sigurisht na presin dhe gjatë javës që vjen, thjesht një mungesë e shkurtër 2 ditore që të na marrim mallin çik për njëri tjetrin që mos bëhemi të bezdisshëm në fundit. Kështu që ne luajtëm sot 10 këngët më të mira shqiptare, do t'i shohim, do t'i rishohim edhe do t'i dëgjojmë, nuk do të shohim gjë. Të dielën në 10:00 në In Radio 105.7, vendi i parë ishte Alba Skëndere dhe Elinel Sikundër dhe e luajtëm pak më herët. Tani vjen fundi, kështu që faleminderit që ishit me ne. Vazhdoni që ndroni me ne në rrjetet tona sociale tepër e thjeshtë, ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in Tv Albania. Kudo mjafton të shkruani Tv Albania. Në website pastaj keni gjithçka, duhet ta vizitoni të paktën një herë ose edhe 10 herë në ditë, sa të doni, ç'është dëshira është. Duhet marrë një Telekom Albania, sidomos gjatë fundjavës, Telekom Albania duhet definitivisht në telefonin ton. Se me kë nuk do flasësh, do bësh çik dallavere, do rish çik në rrjetet sociale, fal 4 grup që sjell Telekom Albania dhe fal paketave gjithë përfshirëse që përfshin çdo target grupi, çdo kategori, moshe, gjinie dhe çfarë lloj gjëje tjetër. Telekom Albania vjen për t'i bën ditët tuaja më të bukura dhe për të krijuar kështu çaste që na lidhin, sepse ky është rrjeti që na bashkon në Europë. Tani
Me që se jemi tek gjëra që na bashkojnë, në një pikë kemi një të përbashkët të madhe që vdesim klasi me shprehje të bukura dhe kemi një shprehje që na motivon më shumë ti. Kjo është ajo që ne po bënim sharing sot në Facebook me gjithë ju fan lover. Kush është shpreha që ju motivon më shumë ti, thënie filozofike apo çfarë do lloj natyre qoftë ajo. Kështu që hajde ti lexojmë ty hetim një çfarë kanë shkruar fan lover në ditën e sotme si për herë të fundit për këtë javë. Debora thotë bota me rrota, what goes around comes around. Eli thot hey Fatma, e lexova këtë unë një herë, më duket. Bona thot përshëndetje, shprehja që më motivon dhe e përdor shpesh është kur të gjithë të kthejnë shpinën, ti shiko lart se atje ka një Zot. Ndërsa Jona thot ç'kemi në TV, nuk kam ndonjë shprehje që motivon shpesh, por kur zihem të dashur i them fytyra të bukura ka plot për zemra të sinqerta gjën rrallë. A kem parasysh dhe unë këtë. Angela thot mos i beso askujt, të gjithë kanë një stik që ta ngulin kur të vi çasti. Sara thot me punë te mund të arrijë gjithçka. Sajmë thot pas çdo përkushtimi vjen dështimi dhe pas çdo dështimi vjen suksesi. Dhe po ashtu vërtetësitë e jetës disa i lodhin, disa i forcojnë. Nuk ka asgjë në botë që të vras shpirtin atij që ndëron të arrijë diçka në jetë. Hapsyt kur kalon rrugën thot Eblina, s'e ke puseta gjithandej. Ke shumë të drejtë. Ndërsa Klergi thot hi FunDay, shpreha që më motivon është jetoj jetën si me qenë dita e fundit. Ergi Rami thot, ka gjithmonë arsye të vlefshme dhe të bukur për të jetuar. Aida thot, çfarë do lloj shprehje që thot Fatma mua motivon. Sot s'kam thënë asnjë, sot kam qenë rënd fare. Gjithsesi bëni qef, është shprehja që e them gjithmonë dhe me qef të madh madje. Aisela thot, ti jesh apo të mos jesh, un jam. Megi thot, remember life goes on, thot in më të mirë. Behije thot, ja vlen të luftosh për gjëra për cilat nuk mund të jetosh. Edhe një herë thot Orkida. Pa tani më kujtua një shprehje tjetër te gjuetari balonave për ty dhe 1000 herë të tjera. Shumë e bukur është kjo shprehje, por pak për dashuri për kështu gjërash. Klevisa thot mos lejo se frika mos humbësh të lër pa luajtur. Merr sa punon thot Jackson, never give up thot Sara, shko mëso se ç'është dashuria pastaj ta kuptosh sa vlen ndjenjat e mia. Është ajo kënga kjo, ik mëso të dashurohesh, kush e ka pasur këngën. Ndërsa Adela thot nata është më herët kur lind tagimi. Baskaron vasi, mos kam edhe gjë. Hajt mos ka gjë. U them ta lëm me kaq. Shpreha më e thjeshtë, më e bukur është e para, mos mungoni të thënë në FunDay në 52.00 dhe e dyta, fundjavë është gjitha për ju, bëni qef. Boom.